Shërbim Mirëseardhje në qytetin e lidhjes shqiptare. Dhe ju falenderoj që keni dhënë më bo pjesë e një tribunë të vizës vetëvendose, cila kësaj valorave do t'i kushtohet njerëz dhe ngjarjeve më të rëndësishme të kombit shqiptar, e kam fjalën pra për lidhjen shqiptare të Prizrenit të 10 qershorit vitit 1878. Mirë, po para se të vija këtu, isha në zyrën e lëvizjes vetëvendose, këtu në Prizren, dhe ajo më rrethua e tëra nga forcat e policisë, me siguri me ujtën politikë, në ndjekje të disa aktivistëve të lëvizjes vetëvendose, vetëm se ata sot në datën 10 qershorë, në 134 vjetorin e kësaj ngjarje të madhe shqiptare, e hoqën nga ky qytet shqiptar flamurin e Ahtisarit dhe e lanë vetëm flamurin e Ademjashorit. Pra vetëm për këtë gjë ata u arrestuan dhe disa prej tyre ende mbahen në arrest, duke përfshirë edhe kryetarin e lëvizjes vetëvendose në Prizren, zotëri Arbë Lejxën, se të shumë aktivistë të tjerë. Ne shpresojmë ata që të lirohen sa më shpejt dhe bëjmë thirrje që të lirohen, sepse le të mundohemi që të kthehemi 134 vjet mbrapa dhe ta vendosim veten në mendjen dhe në shpirtin e nxënës në atyre burrave që lidhën besën shqiptare për të mbrojtur tokat tona nga pushtuesit para 134 vjetëve, po të kishin qenë ata sot në Prizren. Me siguri që do të ishin çuditur nga kjo lloj-lloj shmëri flamujsh, në ndërkohë që e vetëmja për çka ata kanë luftuar ka qenë një flamur, flamuri kombëtar shqiptar. Pra, 134 vjet pas, po ta vendosësh flamurin shqiptar dhe po ta heqësh flamurin me lara, arrestohesh dhe burgosësh dhe kësaj ende sot në Kosovën tonë, disa për politikanëve i thonë ndjeri. Mirë, po të kalojmë temën për cilën jemi mbledhur. Ashtu si kurse u këshin hoti në mes të viteve 90 mundua ta artikulante dhe formulante një filozofi politike shqiptare, 20 vite më pas do të dojë të përpiqeshim në drejtim të themelimit të një filozofie të historisë shqiptare. Në mund që filozofia shqiptare të bëjmë përpjekje të konceptuim në mënyrë filozofike. Kjo filozofi do të dujtë atisht e përqëllim të konceptuarit e kombit shqiptar, ashtu si që do të shprej Hegeli, jo vetëm si substancë, për po ashtu si subjekt. Pra të mundohemi të konceptojmë kombit shqiptar jo vetë si substancë, por në gjitha si subjekt. Apo më sakë, substanca që bëhet subjekt. Unë më ndoj që shqiptarët si substancë, e kjo do të si qenje në vete, si qenje e pavetishme për thelbin e vetë, kanë jetuar për shekuj të tërë në tokat e tyre. Por qasti vendimtar historik që të kombi shqiptar konstituan substancën që është bërë subjekt, e kjo dhe të qenjen që është bërë për vete, ajo qenjen që e ka kuptuar pepin e vetëvedes në vetë dije, unë mendoj që është lidhja shqiptare e Prizrenit. Si substancë, shqiptar kanë qenë shqiptar, për kanë qenë shokë. Si subjekt, shqiptarët bëhen një në përmjet lidhjet shqiptarët të Prizrenit. Për të bërë të vëdeshëm shqiptarët për këtë thelbin e vetë, për këtë identitetin e vetë, mendoj që kanë kapërtyrë në për shumë përshkirësi, në disa për cilave me siguri që duhet të atë i përmendim. Kur të tjerët, pra në vitin 1824, kur grekët në jugë dhe sërbët në veri, bënin plane për zhdukjen e shqiptarëve, për dëbimin e shqiptarëve nga tokat e tyre. Pra, greket në përmjet projektit të megale idejës së kotelit, kurse sërbët në veri në përmjet nacertanjes së graçaninit. Shqiptarët pikresht në atyre, pra në vitin 1844 e votuan në përmjet në ahëve që në hargjit e vetarje e parë të gjuhës shqipë. Pra, vetarje në parë gjuhës shqipë, dhe se si të nëzorë gjuhës shqipë. Pra, për ne po përpiqeshim që të investonim në themelimin e identitetit tonë, të tjerët këtu përreth nesh tashmë
i këshin qitë në letër edhe plane për zhdukjen dhe asimilimin e shqiptarëve. Unë mendoj që kombi shqiptarë do i detyruat shumë për themelimin e ti, aty në ortodoksve, të cilë patën kurajo më mungrit kundër Greqisë, aty në muslimarve që patën kurajo më mungrit kundër Perandorisë Osmane, dhe aty në shqiptarë dhe katolikë që të ishen ma shumë shqiptarë sësa katolikë. Mendoj që këtyre i detyruat themelimi i kombit shqiptarë. Për shembull, të gjithë pararendësit e rilindjes kombëtare, ata që munduan na tregojnë se ne jemi një kombë, se kemi një gjuhë të veçantë, se nuk jemi si të tjerë, dhe për këtë arsye, duhet përpiqemi që ta themelojmë edhe kulmin e shtëpisë tonë politike të gjithë në Evropë e kishës greke. Po përmendë këtu në vitin 1805, Vaskal Todrin, pastaj në vitin 1846, në Vaçil Hoxhën, Pandeli Sotirin më 1891, Papa Kriston e Govonin më 1906, si dhe Duarasin e Famsën dhe vitin 1909. Pra, të gjithë këta përpiqeshin të kryonin fjallor në gjuhën Shqipe, abetore në gjuhën Shqipe për nëzënsit, të hapnin shkolla Shqipe, në mënyrë që ne të mund të mësojmë në gjuhën të kombëtare, dhe të gjithë pa përjashtim, dhe më thonë, uvronë nga të tjerët që këshin bërblone për shtukjen e kombit qiptor. Pro na ome që të vazhë me ndonë të se gjendja e kombit qiptor, gjendja e rëndë, vite për shkoqe identitore, përkatsia kombëtore dhe gjuha. Në momentin e parë që këto të qarëllëshin, atër kombit do të bëhë një subjekt, do të mendonte për vete, do të vepronte në drejtim të arritjes së lirisëve. Emri tjetër i këti subjekti, cilin e përmenda, është lirja. Një filozof, Immanuel Kant, thotë se nuk mund të ketë lidhje pa qëllim, por se lidhja tregon diçka më shumë se sa shumën e elementeve të lidhura. Lidhja i vendos elementet e caktuara në një marrëdhënie të përcaktuar, pra lidhja themelon tërësi. Tërësia e vendeshme për veten e vet është subjekti. Në këtë kuptim, subjekti bëhet veprim. Dhe siç e gjeta një fjali në rezolutën e kuvendit të Dibrës, më një në tërë vitit 1878, atë thuhet Shqipëria do të rezistoj duke qenë e lidhur dhe e bashkuar si një trup i vetëm, derisa të arrijë plotësimi i kërkesave të lartë përmendura. Pra në këtë moment, shqiptarët fillojnë të ndjenë si një trup i vetëm, dhe çdo pjesë e tyre që preket konsiderohet si një gjymtyrë e trupit cili po preket dhe i cili si rrjedhim logjik do ta mobilizojë të gjithë trupin në drejtim të mbrojtjes së territorit të hapësirave ku jeton kombi shqiptar. Prandaj le të mundohemi këtu t'i japim definimin themelor të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Lidhja e Prizrenit është shumësia si substancë, e cila është kthyer në njësi si subjekt. Dhe në momentin që kjo ndodh, subjekti kthehet në veprim. Tërësia që është bërë agjensi vetë vetës dhe ngrihet në faktor të prodhimit të historisë. Pra, këta shkuti, kjo është ajo e cila e prodhon historinë. Për shqiptarë, pra, para 1934 vjetë. Lira e Prizrenit është procesi i konformimit modern shqiptarë. Ajo kanë gjithur një ide e cila kryenetësisht edhe pas 130 vite synon aktualizimin e vetë vetës. E kjo do të thotë, ideja e cila është njësi dhe që synon të trupëzohet, të trupëzohet si njësi. E kjo do të kombi që synon të themeloj shtetin e vetë. Konstituimi substancës së subjekti prodhon të gjithat e tjera, dhe aspekti parë është mbrojtja me luftë, apo si që të sami krashtin në një vend. Shqiptarët duhet t'i marrin ato që duan me pahir, t'i kërkujnë me fjarë, por edhe t'a kenë pushkën plëtë. Nuk ka pasë ndo njëherë kombi shqiptarë mobilizim më të gjithanshëm sesa në përmjet lidhjes shqiptare të Prizrenit. Çdo cep shqiptar, prej Aninës e deri në Kosovë, prej Shkodrës e deri në Manastir, ishte përfshirë përbrenda një projekti përbashkët. Dhe kjo është reagimi i natyrshëm i subjektit që i reziston coptimi. Lidhja e Prizrenit ka pasë një mori efektesh vendimtare për konformimin shqiptar, duke filluar prej identitetit e deri te organizimit.
Понеже аспектът на мърмаранците с презренет, аж доктрина е форца с ветаноке. И он трябва да ушъм да леташ аспектът и да с презренет, да му организим и ущара. Пастай, чъщия идентитетът си щаш, мброй тя е пърпашкът. Жевя крега, печатална шипора, печатална шипора. Тя рапор, мон, дука, че доктрина е форца с ветаноке, ка че не шумен цъшмеч. А я че още ми лупи един извидрен. Шифтор за кусой кой е дълни на територ компакт, преимъщам се лични ми километра с катро. Порко това е криза ден доре, цера образува ме люфта на сугуро са трубка, да ме трак тот на шесте фоне. И вет ми е лято, ли като бот, че обещам бе до шифторове, и ще ветам в унедре да фурца организм. Но кеше нас не е. Вет ми е лято, да към това, че кеше Австро-Унгарин, Парапракеш ще върна вече на Русин, след да чундрам тераснион се, другите на Русатурите. Посейдат ми интереси са вече гарян дими и ням броен вуща кариора шатора. Но фон диге, кунгер инвазион от сла, трет Адриатина. Поркъв му къща аз пак алян с ширта на Австро-Унгария. Аспектен да към това шатор, но го да шим си обект, че дой мърта фон не си пред фонцаве, шуя се. И шинтата фонца, че Ятнен фон, хапсилищата, неделяне хапсилищата. А Австро-Унгария ми бъдам въпуща да тариори шатори, цена много се гонам да разшуйствам да тариориш. Русия цена на годините курфа да трейка да екзистенци с политика шатори, да е цена в ефито или уфтен кундър Перандори с Осмон. Перандори Осмон е цена менирен към сано киштерен гумнер, кур се ме тиетрен енде киште форц против дефтур шатори, да потова панунцува рапюре кримен едни организми политика автоном. Силе Англия и Франца, ти си даден рапорт на чешни шифтори, прочкакта Алеонца на Русин цариста си кундър пешни да еджемо ни с Осмоне, чендрони ни мес Австро-Унгарис да Русин. Кюще ни констеляцион, въртит и пик лушъм, геополитик по шифтор. Прендай ту до чии трансияри е звездин. Е кюще, едукиви, че отмисуваш мъсш пресъш, се шпатими до твин гаяшт. Përsa ko që e vetë një që kej është vetë vetja, vullnetët dhe forcat tua vetanoke, njerëzore dhe materiale. Nëse do të mbetësh vetëm substant, do të mbetësh objekt, pra ndaj do të modelohër si pas të tjere, si pas dëshirave dhe fuqive të tjere. Do t'ju përshtotësh interesave t'jashtëm, por nëse bërsh subjekt, e modelohën vetë vetëm, pra ndaj të tjerët i rikonceptojnë dhe i riformulojnë politikat ka shqitit. Këmë në është mësimi në majhën cëshëmë e rëndinë të shqiptohë të prizemë. Për të nësa je objekt, nuk mund të keshë asa këtë. Kjo është në mësimë shumë në mëpshë. Ti konceptuash dhe trajtuash si shkëmpen, apo si shqipleje, si shqipleje, apo si kalkulem. Por për jesë objekt, të shijesh më shumë si mundësi dhe si ndinë për ata që të ofrojë. Lidhja e prizrenit ishte autentike dhe e parmanipulushme. Për shumë, kër Austro-Ungaria aneksoj Bosnë, atër porta e lartë, pate lidhja e prizrenit një potencial të madhë ushtarak, me mbi 200 mijë ushtarë, mobilizuar. Për të shkuar në ndimë për shënjakët. Në njërë nëmë, porta kështë bërë pazone me fuqit e mdojnë, ose nëmë në tjetët për të mos të citur reagimit nërëndshme, i shetë e shqiptarët si mishë për tërë. Dhe për duftuar ata kundur atyri marveshjeve që para prakesht për andurija Osmoni kështë dojnë në Osmoni. Lidhja refuzoj të manipulur për lidhja shqiptore të prizrenit, nga për andurija në përmjet të kalkulimeve të sojtë fandeshme, o adhe kështë të mësën shumë të lepshme. Për fund, pesha vetëm të temë se nga për përshtygrje edhe gjuha diplomatike, e përfaqësus dhe t'lidhës i Prizrenit. Për shembul, në një letër që Pashkovasa ja dërgën në mënësë dhe dytetorët vitit 1878, kontit Zihi, ambasadori Austro-Ungaris në Istanbul në ku, a i thëtë, duat jetoj, duat shkoj për para, duat jemi jungëtur. Përse të në punë cëftën, jam antari familjes uaj. Më ndihmoni të futem në shoqërin të uaj dhe të marrë pjesë me ju
në të mirat e qytetërimit. Kam me shpirt dhe një zemër bujare, kam vullnet të mirë. Do të shihni se si i shpëtuar nga pengesat që vënë në rrezik qenien time, do të shkoj përpara atë shpejt sa edhe të tjerë. Unë bënë për shpirtje se si tash mas 130 vjetëve, ne kemi liderët tonë politikë, kanë gjuhë, përveç që ma të varfër diplomatike, përveç që kanë vullnet ma pak, edhe nuk kanë drejt për drejt shpërit shprejtjes ndaj të huajve, në këtë mënyrë si që shprejtë bashkëllosa, mendoj që nuk e kanë as sinceritetin edhe as vullnetin për të punuar ashtu si që dikush si këta burat në laj punuar në para 134 vite. Unë i kam marrë emrin Lidhja Prizrenit, dhe mërvëndësja e vetë vendasin shqiptare. Në verurë vatra dhe prezit, është knëtsit ma është pjesë në këtë të bimë salem në kërëqitetin historikë që gjithë shqiptarëve që organizonë në vizja vetë vendosin për të përkujtuar dhe ndërruar lidhjen e Prizrenit në gjarin e parë madhore të organizimit politikë dhe të paracitjes diplomatike të nacionalizmi shqiptarë në arenë në kontarë. Kjo nxarje vërdu të ushqej kujtesën kontarë me historikë atishme, të ndryqoj mendimin politik të sotën shqiptarë, të nëzis vetëdijen kontarë shqiptarëve dhe të motivoj për pjekjet e tyre për zgjidhjet e plotë të çështjeve të tyre kontarë. Janë pavën të ankesat që bëhen her pas here, se kombi yn nuk e pas ka ende një program të mirëfillë të qartë për zgjidhjet e çështjeve kombëtare shqiptare. Ka 134 vjet që ky program është dhënë shqiptarëve dhe diplomacisë kombëtare në formulimin e thjeshtë një kopje një vilajet. Edhe sot shqiptarëve po duhet të përpiqen shumë për të mbrojtur realizuar këtë ide, por me një formulim me dy fjalë më shumë. Një kombë, një atë dhe një shtetë. Para 134 vjetë, përfaqësuesit e shquar politikë të kombit shqiptar, programin kombëtar e konkretizuar dhe mbështetën mbi parimin e kombësisë. Kështu, Lidhja Prizrenit është themelvendësja e vendosjes shqiptare. Para se ky parim të emërtohej kështu dhe të bëri parimi më i lartë në të drejtën ndërkombëtare dhe në kartën e OKP-s. Prandaj, janë pa vend çertimet se kombi shqiptar u formuar për të kapur trenin e historisë, se gjoja nuk shtroi në kohë zgjidhjen e çështjes kombëtare, siç e kanë të tjerë. Kur erdhi çasti i fundit për të shpallur pavarësinë kombëtare shqiptare në kuvendin e Vlorës 28 nëntor 1919, përmbushja e plotë e programit Lidhjes Prizrenit u pengua dhunshëm nga shtetet qin dhe nga faktor të fuqishëm në kombëtare. Prandaj, sot, prandaj po ndodh që sot, përkujtimi Lidhjes Prizrenit të mbahet në përvjetorin 100 të pavarësinë, por për fat të keq, njëkohësisht edhe të coptimit të kombit shqiptar dhe të trojeve të tij jetike. Është e vështirë të thuhet se cilën ndjenjë duhet të vëmë në të parë sot, në këtë 100 vjetor, gëzimin apo trishtimin për ato që na kanë ngjarë në jetën kombëtare gjatë një shekulli. Para 100 vjetësh u riafirmua, por nuk u korrizuar kërcisht idealet dhe programi i Lidhjes Prizrenit. Shqiptarët ende nuk kanë arritur të ushtrojnë plotësisht të drejtën për vetëvendosje. Madje janë edhe më dëndarë për kufive që ruhen me policë pushtarë e doganierët. Amaneti i Lidhjes Prizrenit është të mos pajtohemi me këtë gjendje. Mirëpo edhe 100 jetojnë në shpallës pavarësisë kombëtare, politikat zyrtare shqiptare qëndrojnë më lart se kur nga idealet dhe amanetet e Lidhjes Prizrenit. Mendimi politik dhe intelektual shqiptar është mjaft i efektuar nga kjo frymë e keqe, që përligjen me kujdesin gjoja për përshpejtuar integrimin evropian dhe për të rritur paqen dhe stabilitetin në Ballkan. Është e natyrshme që në vitin 1912
falë, është natyrisht në vitin 2012 organizohet në lumtari për kujtimore dhe festime, për nderuar shpallin e pavarësisë para 100 vjetësh. Por është e natyrshme të ndjen thellë edhe brengë shpirt, të mendojmë kokulur dhe të flasim me zemrën se idealet dhe programet që përcaktoi Lidhja e Prizrenit nuk janë përmbushur ende. Po nisë me konstatimin se fati i shqiptarëve të Maqedonisë nuk mund të ndahet nga fati ynë i përgjithshëm, ndaj depozita e tyre është e parafort me atë të mbarkombit. Është në pyetje fati që janë sonte copëzuar me shtjellat e papërshtatshme historike, natyrisht me hisjen e fajit tonë, i cili ndalon nga e kaluara, sot është shumë më i madh, sepse gjithandaj po e demonstrojnë pavësinë tonë për të menaxhuar lirinë, që na i kujton vargjet e poetit i cili në një stinë si kjo jona këndoi. Mora pushkën, dola marit, të këndoj për më mëdhe, nuk i dija unë i shkreti se armiku ishin ne. Ky pra është momenti në cilin gjendim me ne shqiptarët e Maqedonisë, veç mas këta 20 vitet e fundit, për të atë cilëve kemi ushtruar një farë pushteti fiktif që ka rezultuar me përçarje dhe asmëri të paparë ndër shqiptarë. Përçarje të nisën me subjektisht politike, po pastaj zbritën në nivellet e tjera, kështu që aktualisht kemi një popull të ndarë në dy tavore të mëdha, në duke të papajtueshme. Kemi ndarë dhe rininë e cila nuk është më rininë shqiptare, por rininë me përkatësit e caktuar politike. Nuk shkojmë asë në dasmë, asë në vdekjet e njëri tjetrit, nuk kemi bashkë asë një manifestim kulturore kombëtar, ma dhja dhe 100 vetore me pavasisht shtetit shqiptare festojmë ndarës. Ndjekim shfaqje të ndryshme teatrore, varësisht nga përkatësia politike, regjizore dhe aktorëve. Punësohemi dhe shkarkohemi nga vendi i punës në varësi të stinës, kur partitë tonë janë në pushtet anë opozitë. Ka ndodhur, madje, që për këtyre dy dekadave të fundit, të demolohemi nga policia se ajo që nuk është në pushtet partia si që ja japim votën. Janë udhëhequr nga shqiptarët dhe ekspedita shumë dëshkuese anti-shqiptare të papërjetuar edhe në kohën e Ranković-s. Me një fjalë, hullit ndarëse mes nesh janë aq të thella, sa nuk ekziston asnjë marrëveshje brenda shqiptare, për asgjë madhore që lidhet me interesin e përgjithshëm, pa çka se gojët e politikanëve tanë janë 24 orë ditë të mbushura me shkumëzime patriotike. Për një status të këtij, ku hapat e tërmirë të zhvillimor, të tërë njët njëj, përcakton tjetëri, padronin, pushtuesi, përkatësisht kur jeta zbret në shkallë fyese për dignitetin individual e kolektiv, filozofi francez origjinë rumun Emil Cioran thoshte, provokja të shirirë, do ngordh dhe shurije, prandaj ka heshtje kronike dhe munges totale zëres që e bëjnë komponencën e vërtetë, sepse për ata që nuk i binden logikës e skizmave, s'ka punësin, s'ka drejtësi, s'ka perspektivë. Jo mund të thoni se nuk është kështu, sepse njënim e detër analist që rajin gjoks për gjoja artikulimin e të vërtetës. Po fakte dëshmojnë të kundërtën. Ata artikulojnë vetëm gjysmë të vërtetat e partive që uambrojnë shpinën dhe i mbajnë gjamë për honorare me privilegje. Jam interesuar të gjej për të këtëre viteve një analist të tiru, që vërtet e thotë të vërtetën. Por nuk kam tjetër asë një që bje fjalla ka shkruajtur për tragedin e Brodecit dhe një kosisht i njëri këtë shkruar dhe për likuidimi të njohur të Harun Aliu me shok që rëndojmë si mëkatim i ndërgjegjit e dy partive më të mëdha shqiptare në Maqedoni. Nuk kam asur asë një ekzemplar të tilë sepse thjesht nuk ekzistojnë. Kjo pa dyshim dhe të pot për stinën në cilën gjendemi. Naturisht, dopsit e mësipërme i din pushtetarët Maqedonas, të cilët i shvizojnë përçarjet tona, për të i futur të dikëm vëtë me një qizme, ata e din mirëfili se ta ka të ju një vogël, i përgjismuar është akoma më iqë, pra ndaj, u është rritur besimi se dhe të nëheqin qafe një herë e minë. Përshka këtë përçarjeve në fjarë, ne shqiptarët e Maqedonis, humbëm rastin që t'jemi kom shtet formus, dhe i sot, gëzojmë status minoritar, njësoj si një grus servësh, romësh, turqish, bosnjakësh, bilesi edhe mëket, status magjirësh, pa asë në tapim bitokat të parëve të cilat një ditë duhet duhet në të rësikim brezave që vitë. 20 vitet e fundit politikanës shqiptarë kanë pranuar, taluajnë rolin e dekorit në qeverinë dhe kuvendin e Maqedonas, që slabëve u shërbirën si alibi për gjoja demokratizimin e vendit. Ta heshtin shprazin e teritoreve etnike shqiptare, ju e dini, tani ma manastiri, pres, paori, janë relike, kurse Struga, Dibra, Kërqova, ecit me të shpejt punëve të drejtim. Pastaj, ta vrasin ëndre në bashkimit kombëtar, t'i lejojnë shqiptarët, jo shqiptarët të meren me qështje në zonë kombëtare, dhe ta talibanizojnë atë. Ta heshtin asimilimin e pathyëshëm të shqiptarëve ortodoks pas një zë ndërshtuës. Vetëm tani zvoni, është bërë pak buj për 18 copë katunde t
të rekës së Kostivaj, dhe paktën kemi mësuar të qëta rreth këti genocidit. Ti tolerojmë dilema, ti tolerojmë dilema, dyshime rreth identitetit të shqiptarëve, që për interesat të huaj e bëjnë matrapazit e instaluar dhe gjitha pore të rëndësishme të jetës sonë. Intelektuale gjysma gjerë, gazetarët ignorant me mungesat të dukshme të vetëdijes kombëtarit, politikanët tenderokrat të interesat gjinë, dhe skalet e dështuar e të shkelur kohë, klerikët monstrum që i kanë zëtë shenja të etnis e shumë të tjerë, që luajnë lojnë e drejtë që duke i shkaktuar dhe me të mëdha dhe pari panushme që nësi sonë. Një levizje e tilë dhe një përkrahje e tilë gjenë dhe nga shqiptarët e jugut, ku një numër i madhë vullnetare është kalën me pjesën lëriore të Serbisë së sotme dhe kyçet në levizje për shtirimin e Ballkanit nga pushtimi Osman, si që kemi rastin e Jani Kontos, që ishte në origjin nga Çamëria dhe është njëri ndër të parët që hynë në kalën e Beogradit. Po ashtu, kemi edhe një numër të madhë në vitin 1811, njihet Gjergj Olimpiasi, po ashtu në origjin shqiptare, nga Çamëria, i cili me 300 vullnetarë kyçet për shtirimin e trenave, do thotë të Shqipërisë, por edhe të Serbisë sotme. Në atë periudhë, një numër i madh i feudalëve shqiptar, që zotronin trevat të ndryshme në territoret shqiptare, ishte angazhuar nga Porta e Lartë për ta shuar krimritjen e Beogradit. Dhe kjo ndodhi në vitin 1812, ku Karagjorgji me disa kryengres detyrohet që të kthehet në Austri, me qenë se edhe më parë kishte qenë një ushtarak i gradës së ulë austriake. Në këtë periudhë ndodhin disa rrethanate reja dhe edimbetjen e Vatrëllës, pas betejës së Vatrëllës me inicimin e Rusisë në vitin 1815 e kemi aleancën e shajtë, e cila për synim kryesor e kishte shurjen e levizjeve kryengrinëse në Evropë, që faktikisht kjo shkoi në dëm të shqiptarëve. Në këtë periudhë, pra që nga vitin 1815, Miloš Obrenovići, i cili ishte në shërbime ruse, merë përsipër levizjen e kryengritjeve në Serbi. Pra, prej kësaj periudhe kemi një levizje tërsisht të hapë në ndikimin dhe mbikëqyrjen e Rusisë. Miloš Obrenovići fillon me ekspedita të ndryshme, me krime të ndryshme ndaj popullatës vendore, kështu që duke e pa këtë levizje edhe rezultati i ti, i cili dhe simpatia e ti arritet në prandurin Osmane, kryesisht ishte në rastin e kthimit të Karagjorgjit me disa kryengres që ishte kthyer nga Austria, të cilët i arreston, ju prejnë kokat dhe i qanë në Stambol si trofe të sultanit. Të sultani natyrisht që fiton një simpati dhe sultani për një periud e shpalë si knjas të popullatës serbe në atë periud. Pra, prej kësaj periud dhe fillon një lidhje shumë interesant me mes të Miloš Obrenovićit dhe Portës e Lartë. Me rëndësi ashtë të thuhet se Porta e Lartë, pra, pas humbjes së luftës në vitin 1813, faktikisht ku nënshkruhet traktati i Bukureshtit, detyrohet që të bëjë shqime të mëdha ndaj popullatës ortodokse në Ballkan. Historia e popullit shqiptar është e pandarë. Shqiptarët në kuadrën e perandërisë osmane bënin një tërësi territoriale, etnike, kulturore, arsimore. Pra nuk ishin të ndarë me këta kufi shtetëror, administrativ, artificial, që u vunë më vonë me dhunë nga forcat e huaja. Lugina Preshevës dhe popullata e saj shqiptare jo vetëm që i bën ballë asimilimit, por me pjesëmarrje aktive në të gjitha ngjarjet e rëndësishme të historisë sonë, dhanë kontributin e tyre të çmueshëm për liri dhe vetësi kombëtare. Shqiptarët e Luginës së Preshevës me kohë e lidhën fatin e tyre me Kosovën dhe morën pjesë aktive lidhën shqiptare të Prizrenit dhe më vonë në të gjitha lëvizjet patriotike dhe politike të shqiptarëve në ish Jugosllavi për të drejta dhe shërim kombëtare. Le të përmendim me këtë rast themelimin e degës së lidhjes shqiptare Prizrenit në Preshevë në Krypshe Maksud Efendion, si dhe pjesëmarrjen e patriotëve nga Preshevë në kuvendin e saj, lidhës Prizrenit, më 10 qershor 1878, Sheh Maksud Efendiu, Osman Çaushi, Mehmet Muaxhiri, Kamber Aga dhe Axhe Abasi.
Shqiptarë të paknaqur me Turqinë Otomane organizuan kryengritje, ju bashkuan edhe Shqiptarët e Rovinës në krye me patriotin Idris Seferi. Pas Kongresit të Berlinit, Kazaja përfshehet i takon të Sardxhakut të Prishtinës, Velajetit të Kosovës. Kazaja përfshehet në Nahin e Bojanocit dhe të Tërgovishtës deri në vitin 1912. Më vitin 1918, me themelimin e mbretërisë serbe, kroate, slovene, rrethi i Prishtinës mbeti në banovinën e Vardarit me qendër në Shkupë, qarkun e Kumanovës. Kështu vazhdoi deri në vitin 1945. Lufta e dytë botërore, shqiptarët e Rovinës së Preshevës i sollin edhe më shumë në gjendje të vështirë ekonomike e politike. Në këtë kohë është e njohur demonstrata e shqiptarëve me patriot edhe nga Preshevë, të cilë më vitin 1921 dritën flamur i shqiptarë të ure.